besoj që ky takim ti e di çka e bukur për ne. E filloj me fat, si të sjellim fat për gjëra. Sa e bukur! Po, këtë do të ambajet të angjisë të frigoriferit. Bravo. Ardi, realisht po fillon të më surprizosh gradualisht dhe unë nuk mundem do të tashmang që të filloj të kaloj të pyetjet ose të kato njofjet e avancuara, po realisht jam shumë e lumtur që gjendem mes këtij deti fantastik edhe ty që përveç atij djali serioz, po na zbulon avash avash edhe kështu... Misterin tim. Jo vetëm kaq, po ato shpirtin e bukur që ke ti që ke dëshirë të surprizosh, jo vetëm thjesht të flasësh. Të kam paraqyquar pak në studio, me thonë të vërtetën. Po, më kam paraqyquar. Si ndjer aty? E më ndjer shumë keq, sepse unë nuk lejoj për shembull që të tregojnë Ardin që nuk është. Aty jemi dy vetë, a Rebeka, Rebeka, unë jam unë. Po. Edhe kjo gjë që të njerëzit të ndikojnë te motra ime, nuk më pëlqen. Po ti isha ai toksiku që ju shikoni, nuk do isha aty me Rebekën. Okej, okay, do me thonë më dhe një përgjigje shumë të bukur. Ti isha toksik si njeri, nuk do isha... U faktikisht e kam një lloj raporti, kështu është e vërtet. Dhe personalisht nuk doja të flisja të se zdoja që të nëzitohesh ambi të gjitha. Edhe thash, leta e zauroj njerë vetë, e pas e shotin që bëhet. Tu më motrën se kam dalur asë njerë të bëjnë një gjë. Asë njerë edhe me Andren i kam thënë. Gji vetë vetja, keni vetë besim të vetja, në rast se jeni taftë, ta bëni dikë për veten tuaj, vazhdoni jepni një. Drejtim. Drejtim, pa. Kjo është gjëja, tani, unë kam artë një gocat. Duke qënë se e preke dhe the dhe bërë të bujshme aty që ne nuk kemi aqë reale sa me ndonë ti. Përveç me e që ndodhi këtë takimi se nuk prite, me thonë të vërtetë, nuk prite se ne patëm përplasje shumë fillim. Okej, okay, ishte një lloj përplasje lezetshme, jo dhe aqë shumë tensionuese se të themi, nuk ishte. Ishte lezetshme, në një farë mënyre na u krijua mundësia për ta njohur njëri tjetrin si duhet. Kush nga vajzat ty të duket më interesante? Ose ti mendon se mund të dalësh në një takim? Përveç meje, po themi. Përveç ty? Mund të dalë në takim me Keldën. Edhe Keldën, no? Unë mendoj që ti duhet që ta ezaurosh të pjesën dhe ta ullësh, mendoj në shtanë. E jetë formati. Tani pse më jepni mikrofonin mua ju kur ka takim Rebeka? Mendoj që ti duhet në të lloj rasti të ruash pak fjalë. Më ndihmë të ruaj. Të ruash, më premtosh. Mos a edhësh si plumb, vuk, kështu në ajer, edhe të godasësh shfar. Ja, do varet në situatë. Si kërë në shumë situatë ati. Po, dhe ti të shka. Ti, si ti ke shumë të bukur. Faleminderit. I ke si shell, i ke si deti, si ngjyra e qellit dhe detit. Faleminderit. Shushë, pas ke vaj sinkron sot. Kam vërej që je shumë i kujdesshëm, sidomos sot, shumë i vëmendshëm për të organizuar të gjithë të surprizë të bukur. Më dukesh si tip kujdestar, kështu si babaxhan njerëz që je gati ti pari të ushtrosh rrugën të tjerëve që të ecin atë surprizën që ti përgatit. Je kështu lloj natyre apo jo? Po, jam kjo lloj natyre. A ke menduar ndonjëherë kështu raporti familjar? Të si mund të jesh familje. Po të kjo familje? Mund të gjej vajzën e dur, nuk kjo familjen e dur. Je i sigurt? Po, ke dyshime ti në këtë pjesë? Unë kam shumë dyshime se ta thash ta lidha me atë natyrën tënde shumë të gjend, të gjendshme, të bujare, kështu të gatshme, të dedikuar. Ha, dhe mos e bëj kaq të vështirë. Mendon se unë kam familje? Je shumë misterioz, dhe ngjyra që zgjedh gjithmonë për të veshur në për takime ose në studio, gjithmonë e zeza. Njerëzit që veshin ngjyra të zeza, okay, është potencial, është siguri, mister, por çështja është që ka shumë çështeta. Je kështu emocional? Po, shumë. Po për shembull, nëse shikon një fëmijë në rrugë. E ndihmoj. E ndihmon. Po. I ke dhënë lek zakonisht apo thjesht nuk e blen në një ushqim kështu? I kam blen në një suflaqe, në një pite, në një... Suflaqe, lek nuk i jam. I ke bërë? Po. Është të çuditshme, mendja ime nga ngushkon, imagjinata ime është... është në stratosferë tani, po atë ka shkuar në përmend? Përse?
që mund të bjerë sosh në një fëmi? Të bëjmë baba unë. Pa! Do ti të bëjmë unë baba. Po për të gjithë, po... Edhe unë do të bëjmë baba, po... da jo një ditë. Po mi bjerë ti mos ma në shkallë, për jetë jetë mua, se unë... ti dyshon të mua. Po, unë dyshoj të këtë. Unë do të lakë me dyshime. Po, do të edhe dhe këtë. Unë dyshoj të Kelda, se është një vajzë pjekur. Pa? Ka ato parimet e saj, për mendimin tim ka fëmijë. Po mund të ketë edhe diçka tjetër aty në nesë. Do e zbulojmë avash avash, kemi ardhur të zbulojmë sekretet për gratë. No, e thonë ti nuk e dyshime fare nga djemë që ndo njëri për tyre mund të jetë në një paba. Se edhe unë kam dyshimet e mija, po... Nuk mendoj se janë aq të pjekur që ata të kenë fëmijë. Ti shiko që gjestë të bëjnë ata si quna në studio. Prekin njëri tjetëri, si që më ndollu i mua. Mirë, bravo, nga një ranë, sepse Gjiliola ka nisur hetimet për mbarësin e sekretit, cili nga konkurentët ka një fëmi. Nuk duaj që të shpërqëndrohem nga takimi juaj dhe do të kalojmë më vonë aty, për ndërkohë më duhet të rikujtoj edhe për ju që jeni në studio dhe për publikun, që sekreti vazhdojnë të jetë në fuqi, një nga konkurentët në këtë program ka fëmi. Është detyra e vajzave dhe djemve të gjenë, nëse është një vajz, një djalë, cili është prindi në mesin tonë. Nuk do të meremi tani, nuk duaj si koment për këtë. I rikthehemi takimit. Çfarë pritet nga ajo nuse Pashk fatësielse? Do flas shoh Ardi se bo fola unë. Ardi fol, është e vërtet Ardi je vetëm me dhëmbët jashtë. Dhëmbët i ke shumë të rregullt, je shumë mirë, tani fol. Ka bënë të them. Ça prit more kur thiel dikush, kur dikush jep një dhuratë fatësielse, prit diçka. Çfarë prit ti? Çfarë është fat për ty? Fat. Që po e shkëmbën në këtë takim. I dhash atë koçinelën, si thot koçinelën. Nëse Pashk, ajo është e tha Megi, po. I dhash koçinelën. Çfarë pret nga i gjest, thot Megi? Po them cili mirësi, masi një jemi më tepër. Pra pret që t'jetë oguri mirë në po. Lidhjen tuaj, në vazhdimësinë e njohjes tuaj. Po? Po ari që ke të shofë si të mërzitur? Jo, sigur u shkrefe pak. Është pak i emocionuar. U shkrefe. Se jo, Ardi nuk është natyrë emocionale. Të shqetëson që Ardi? Jo, për çfarë më shqetëson? Në basë diskutimet që u bën në pjesën e parë takimet? Sa diskutimet? Nuk e di, çfarë ndjen? U shiva. Dua të di çfarë ndjen. Po ndi, diçka që mund të shkojmë në rrasë se vazhdojmë të bëjmë e takim tjetër. Si? Mund të shkojmë në rrasë se do bëjmë e takim tjetër. Pra mund shkojmë së bashku, kemi një feeling, shkojmë, kemi diçka, kemi ca element. Por ti si përfundim do ta marrësh në punë Gjiliolën apo jo? Jo, mos na atë lutem, Arion, mos e kthejmë tani te takimi punës. Nuk është tani momenti. Më fal, te varka një moment Gjiliola po i prezanton te Vlorën, po i prezanton te Vdetit. Ne po flisim për CV deri tani, ama sot a le fare të program, po iki. Jo, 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 jo. Nuk dalësh. Unë e thash aty tek takimi që Ardi kishte bërë një infrastruktur, mini infrastruktur shumë të bukur të organizimit dhe gatishmërisë që ishte përgatitur nga mëngjesi, bonpriste mua nga Tirana se ishte atje, i kishte sistemuar gjitha gjërat në vendin e tur, me një buqet në dorë dhe të gjitha organizimet të çojnë karaburun. Po, i kishte menduar dhe sajuar vetë, edhe me atë ekipazhin e atyre skafit, qa ishte gomones? Po, dhe më duhet jap një detaj, Gjiliola. Janë, kemi disa raste takimesh në këtë program, po e them këtë edhe për publikun që të jenë në DNI. Kemi konkurrent që vendosin që takimet, surprizat, të imbulojnë plotësisht vetë financiarisht, duan të surprizojnë vajzat, e marrin vetë nën kontrol situatën, pas e kemi takimet të tjera që ja mundësojmë le. Por gjithmonë, në rastin kur një nga djemët në studio do të bëjt diçka që është jashtë të zakonshmet, përgjithsisht e marrin iniciativën vetë, duan të bëjmë vetë dhe imbulojnë vetë dhe financiarisht. Që që edhe kjo vlenë për të përmëndur. Prandaj unë surprizova. E thash që në fillim edhe mua më pëlqeu shumë, edhe ndjesia që më dha deti, se u bë gati 3 muaj që nuk po shkoja, edhe plus atmosfera e Ardit, mënyrën se si fliste, ishte i gatshëm dhe i hapur që të diskutonte me mua për çdo lloj gjëje, pastaj më ka bërë pyetje, po vin gradualisht dhe ato pyetjet e tjera që edhe
të gjithë ju dhe ne kemi kuriozitet. Ishte sa juar mo, çfarë të them? Mirë, me pa i kthyer sërish, por do të t'i përmend prap letrën, lulet, nëse Pashka, atmosfera, kërcimi në buzë të detit. A është Ardi që ka interes për Xhiliolën, apo është Ardi që duke marrë parasysh gjithë komentet që janë bërë dhe dyshimet që janë hedhur rreth pranisë së tij në studio, po përpiqet të pozicionohet tek vajzat? Mendoj që është ky versioni i dytë. Që Ardi nuk duhet parë në atë syrin dhe këndvështrimin toksik, djalit që këshillon ose sugjeron ose i jep një mendim pa ja kërkuar dikush, por është ofruar ndryshe tashmë dhe ka ardhur më solar, ka ardhur më i gatshëm, ka ardhur si thua kështu me kolore plot që shiko, ndryshe nga çimi që më keni parë në studio, tani jam edhe ky Ardi që bëj gjithçka për një vajzë, për një takim. Për një vajzë apo për ty? Po tani, për deri sa e ka ndërë me ty, për t'ja të reguar vajzave tjera. Isha pregatitur edhe diçka tjetër. Në një farë mënyrë e kjo indirekt të shkon. Kupton, me mua është, a i sigurisht takimi është me mua, nuk kemi dhe vajzave tjera. Nëse do ishte Ketrina, apo do ishte diku, apo një vajzave tjera. E na, mos përfshim mua një orë takim. Mos përfshim të tjerë, Ardi, të lutem. Se unë i kuptoj ndryshe, ju i kuptoni ndryshe. Xhiliola po thot diçka. Që ky takim që ti ke bërë me Xhiliolën është për të fshirë të shkuarën tënde, po themi të errët në këtë program dhe gjithçka që është gjithë balta që mund të jetë hedhur mbi personazhin tënd dhe prezencës tënde në studio. Dhe ky takim është bërë dhe ka qenë kaq i kuruar në detaje që ti të ndryshosh reputacionin tënd përpara vajzave që këto vajza të dalin me ty në takim. Pra Ardi është djali që investohet në një takim, që shpenzon para, që organizon një takim shumë të bukur, që jep dhurata në një takim të parë, pra mos më shikoni më si Ardi vllai Rebekës që ka ardhur në përputhën për të përfituar nga vëmendja e motrës së tij dhe marrëdhënia juaj e gjakut, por un jam Ardi që mund të bëj për ju dhe kam ardhur për të njohur me ju dhe dua të dal me ju dhe më jep një shans tjetër. Un vëre shumë detaje, sidomos kur i gatshme gocat në mbas në prapa skena, që të kap në një gjë që i pëlqen atyre. Edhe këto gjëra që do kapun, do ja u tregoj në takime. Po pra, po ti ke dalë takim me Xhiliolën. Në rastin konkret, ky takim me Xhiliolën është ky takim me Xhiliolën, është thjesht një pilot, një takim pilot që ti e ke për vajzat e tjera? Në rastin konkret me Xhiliolën, ajo kishte thënë mua pëlqen hedhja me parashut. E kam bërë të gjitha. Koha nuk na e la, se kisha përgatitur edhe atë gjë për atë. Si gotë. Po dhe do hidhemi me parashut. Në detajet se dua të njoh e të më njohin. Në momentin që shikoj një detaj të bukur në takim, mendoj se doja bëj, doja krijoj. Po pra, po këto i bëre ekskluzivisht për Xhiliolën? Ishte dëshira jote që të kënaqë Xhiliolën apo për të dërguar një mesazh tek të gjitha vajzat e tjera? Jo, ishte dëshira ime t'ia bëja për Xhiliolën këto gjëra. Çka kam vërë unë te ajo si vajzë që më ka treguar vet? Enadus nuk i bëre gjë në takim. Enadus u lidha me takimin e parë që kish, te parimet e saj që kish, i tregoja që na sot e tutje neve të jemi vetë vetja, sepse jemi në një studio televiziv. Por Ardi është ky, ky Ardi që pam të takime? Të dyja. Edhe këshilla, edhe bukurit. Edhe bujar, edhe bujar. Po, e beson që lërëm? Po, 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 pa tjetër që e besoj. Po, gentleman, atë mënyrën e bujaris dhe gatishmëris që kishte aty, ta them edhe një gjëtje. Mbushi. Mbushi dhe dy qeska super të më dha, që ti kishim me vete, kur të shkonim tek ai gjyri vogël i bukur në Shën Vasil, dhe... Me qaj mbushë? Ushime? Jo me ushime, po ishte me pija. Pra për të na bashkë shoqëruar në momentin kur ishim ndonjë aty. Stafin po thua. Po, dhe për ne për gjithë. Po. Kishit pirë aty? Po ka? Kishit pirë alkool aty? Pa alkool. Jo, jo, s'kemi pirë alkool. Ai ishte pirë pa alkool. Po. Edhe ja kështu gjitha këto detajet bëjnë diferencën. Po mendoj që Ardi e ka bërë që edhe pak Ardi të sfumosh pak atë hyrjen tonë bombastike që ndodhi. Të gjitha bashkë shkojnë në mënyrë indirekte ato lidhen me njëra tjetrën. Po qenë ndon gjëra, për çfarë? Po është djalë simpatik, po Ardi ty. Ah, po po mendon se Ardi pëlqim për ty? Po, përderisa bëri ato gjëra mendoj që po. Pra beson që ato ishin për ty. Po sigurisht që për mua ishte, se unë isha Okej. Ardi, thua që të kanë kornizuar ndryshe në studio. Si? Pa vendosur emra, se e di se çfarë do thuash, po çfarë kanë thënë? Pra, cili është Ardi në studio dhe çfarë do të provosh ti? Pra, cila është e vërteta? Si është Ardi i vërtetë?
Ardi vërtet është ky personi që shikoni tani. Po Ardi në studio? Ardi në studio i është dhënë sikur jam toksik, unë nuk jam toksik. Se unë të isha toksik, nuk do isha këtu. E më thuhet që përdor motrën këtë ende, nuk jam ai. Po më qenë se më dole tek Rebeka, pse kush mendon se po përpiqet të ndikoj Rebekën kundër teja? Shiko çik. A mendon se mund të bëhet njerëz se ju jeni vllai motër? Jemi vllai motër, unë kam marrë për këtë gjë që të tregojnë familja. Si vjet të tregojnë familja në studio. Lidhja vllai motër nuk do prerë. Në momentin që do shikoj unë që ndryshojnë shumë gjëra në persona të ndryshëm në studio, unë dhe marr Rebekën dhe iki bashkë me Rebekën e mirupafshim. Rebeka vetë s'ke autonomi si vajzë. Jo, mos ta fillojmë prapë diskutimin. Kjo është, mos ta fillojmë. Autonomi plot. Ka filluar Rebeka. Autonomi plot. Se në rast se ti do të ndërysh të. E marrëdhënia motër e vllah nuk ndërrit dot. Do e kaloja këtu me ty, po do e kaloja duke vazhduar jetën time. Ti si vajzë ndjen që ke autonomi të plot? Jam edhe kam treguar. Atëherë mendon që të takon në këtë moment japësh një deklaratë dhe thua që unë jam e zonja vetes dhe mendoj që jam aq e zonja sa mos ket asnjëri të ndikoj tek unë. Sa që unë do ndajem dhe do refuzoj familjen time dhe dashurinë e familjes time. Se nëse ti këtu brenda në studio ke dikë që ndikon ai shumë nga ty, sa ti refuzon familjen tënde, atëherë unë mendoj që një problem e ke ti, jo ai personi që ka ndikuar kaq shumë te ty.